Ku kalari nxirr në sken, emrin e shkëlzen Berishës dhe paralemëron Saliun të mbyll gojën. Fillohet lufta mes aktivistes shqiptaro-amerikane Evi Kokalari dhe Sali Berishës. Deri para disa javësh duket se kishte një kimi dhe dashuri platonike mes tyre, por duket se tani ka ndodhur divorci i madh mes ish-kryeministrit Berisha dhe aktivistes Kokalari. Evi Kokalari ishte më e prekur nga shpallja non grata e Berishës dhe u angazhua fort për t'i hequr dëmpën. Mirë po duket se gjërat kanë ndryshuar pas sulmeve që bëri pak ditë më parë për gara në Partinë Demokratike. Kokalari e ka kërcënuar Berishën, ajo e ka krahasuar veten me Kalin e Trojës, teksa ka shtuar se në foltore erdhi me ftesë të shkëlzen Berishës. Kjo deklarat është e fort pasi emri djalit të ish-kryeministrit del në çdo skandal, njëri prej të cilëve u mësua dje nga goja e zonjës Kokalari, e cila pretendon se në Partinë Demokratike dhe në foltore u katapultua me ndihmën e shkëlzen Berishës. Megjithatë, ky i fundit nuk e ka për herë të parë që lakohet se është përfshirë në afera korruptive dhe kriminale. Dy madje ja ka përmendur dhe Ilir Metaj, sot alat i Berishës, i cili kur ishte kryetar i kuvendit, u vendos në qendër të sulmeve të ish-kryeministrit Berisha. Por në replikë sipër, Metaj ja bëri të qartë Berishës se nuk jep më dorëheqjen dhe bëhet kurban për djalin e tij, shkëlzen Berisha, për të cilin tha se e kishte dhënë në vitin 2011, ndërsa e akuzoi si ideator të videoprgjimit Meta Prifti për bllokun 700.000 euro që solli më pas dhe tragjedinë e 21 janarit. Kohë kur me urdhër të ish-kryeministrit Berisha u vura në bulevard 4 qytetarë. Po ashtu emri shkëlzen Berishës përmendet edhe në aferën e Kërtecit si i përfshirë në trafikun e armëve. Tragjedi kjo që prodhoi 26 viktima dhe qindra të plagosur.